Čau šipe, jaku jemi me një video të lej, jemi akoma këtu kishpjej me për të përgatit një koktel të ri. Sot do folim për vodka sour, unë të një ke kanali imi YouTube-it, ju kam përgatit edhe whisky sour. Nëse akoma nuk e keni pa, ju e le video në të sipër, mund të shkoni të shikoni nëse doni. Tani unë do t'ju fol për sour, si e bëjmë e si e përgatisin, si përgatitër kër koktel, se unë kam pa me disa vene, për nuk më ka pëlqyr. Tani unë ju përgatisin një whisky sour perfect edhe jemi kishpia, edhe mund të përgatisni edhe ju kishpia. Tani, pare se të fillojmë me fol për vodka sour, edhe të përgatisin, mbushim gotën me alkohol se si që bëjmë për herë, dërsa të përgatisin të gjitha gjonin edhe gotë aftofë. Unë tani përpërdor disa kuba akli, e gjirojmë pak të aftofë mi qik ma mirë. Edhe për të përgatit këtë pijet në duhet një boston. Tani, nëse ju nuk kini një boston kishpia, mund të përgatit e mund të përdor një edhe një kavanos. Tani, e bushim aku, unë do t'i hedhë 2 kubeta aku, për jenë kuba aku, ja kubeta. Tani, folim për ingredientet. Për të përgatit një vodka sour në duhet vodka, shirop, shiqeri, ju shpigoj edhe si e kam përgatit kishpia, në duhet veza, unë tani në kam da vezen me t'kuqen edhe me t'bardhe, edhe një limon. Tani, disa vete bëjmë vodka, shirup, shiqeri edhe limon. Nuk përdorin veza. Tani, veza kjo pija është fundamentale, pësi jep atë shkumën, jep atë kremën, se më brapa ju dhe të shikoni, edhe bënë ma mirë. Tani, mund përgatit një disë të gjitha, unë tani përgatit një vodka sour, mund përgatit një edhe një Aperol Sour. Nëse është kjo prodotje alkoholik, mund veni një prodot tjetë, për shemot, këtu është Aperol e të bot Aperol Sour. Po, mi rekomando do të përgatit një të gjithë me vizë pëse bot ma mirë. Tani, nëse ju nuk e doni me përgatit me vizë, nuk mund të përgatit. Tani, unë shofë përgatitë. Në duen, du të tham edhe për ingredientët. Kjo pije nuk ka ingrediente. Disa përdorin 60 vodka, disa përdorin 50, disa 25 si puna ine. Unë tani përdor 25, pëse vjen ma let pija edhe ma shishë. Tani përdojmë 25 vodka. Jo një fëllgjon plot, po pak se një fëllgjon plot. Tani, nëse ju përdojmë 60, do të mbush një kapa. Do të mbush një fëllgjani plot, se kjo fëllgjani mizuron 60 ml. Tani në duhet qiropi shishirët, se në duhet jo gjysë fëllgjani, po pak se gjysë fëllgjani. Në duhet 20 ml. Tani, si e kam përgatit këtë? Kam marrë 100 gram ujë edhe 100 gram shiqer. E kam vunë në zjarë, e kam përzi edhe botë këshirupit. Tani, heqim ingredientët edhe në duhet veza, vetëm e bardha vezës. Edhe mbrapa në duhet lajmë. Që e limoni, mund përdor një edhe lajmë jo. Në duhet gjysë fëllgjani, 30 ml vetëm me limon. Se kjo është një nga ingredientet fundamentali pësi jetë frisket kësaj pijet. Tani, shikoni se kjo limon, gjysë e limonit nuk nga mjaftoj me bërë gjysë me limon, do të shtipim edhe gjysën pijet. Tani, është perfect. Tani dhe duhet tamë një gjotë tjetër, ju mund të pysni, o ju genë, ku mund të apin këtë pijen? Mund të apin si mjesë kjo, ndrejt, mazdite, mund të përdor një edhe për një aperitiv, edhe mbrapa aperitivit në darkë, tani gjëzit sukullaj. Tani kjo pijet du shikirot fort, se vezën e du të bëjmë si shkumë. E kini pa ju ka i herë ku bëjnë ata pastrët me vezë, edhe shtim vezën e të e në rafin, edhe e bëjt shkumë, edhe ne tani du të bëjmë shkumë, po du të shikirin fort. Shikoni që është Stouffer Boston. Edhe disa këtë pijë e filtrojmë, disa nuk e filtrojmë. Ne, unë kam qef të filtrojmë, se nuk përqene një ajak dhe i ki goja. Që, ta co po të aku dhe të rinjë këtu na. Shikoni, edhe ingredientët i kina bo perfect fare. Nëse
si ju doni të përgatisni si unë, do të përdoni 25 ml vodka, 30 suku limoni, barda vezës, edhe gjysë fërgjani, po pak si gjysë fërgjani me shirop sheqeri. Tani në ngeli për dekoru këtë pije. Unë tani kam vendosë të dekoroj me një fetë lime, është e thatë, edhe është karamellato. Edhe ja vej këtë sipër. Po nuk kam mbaruar. Të përdorë edhe një lullet të vogë. Shikoni sa bukur. Tani, unë një vodka sour jo përgatite, nëse doni të përgatisni si unë, unë të përgatit një edhe ju këshpia. Tani ju e tregova si përgatitin një vodka sour perfect. Tani shifre me një video të re në YouTube, edhe unë po ju përshëndes. Ciao! Okay, thank you.